Kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj i bashkëshoqëruar edhe nga drejtoresha e turizmit Lirie Bytyqi. Sot solemnisht uruan të gjithë kandidatët të cilët sot zyrtarisht filluan kursin e punëtorisë për mësimin e zejes së filigranit. Me këtë rast, kryetari Totaj i uroi të gjithë kandidatët dhe tha se kjo është njëra nga rastet që ne do të bëjmë edhe më shumë për të ruajtur trashëgiminë. Kurse mirëseardhje i uroi edhe mishtri filigranit Faik Bamja. Uroi kandidatët duke shpjeguar se kursi do të zgjasë 8 muaj dhe kurse organizohet 2 herë në javë. Edhe drejtoresha e turizmit Lirie Bytyqi i përgëzoi kandidatët për këtë kurs dhe falenderoi edhe gatishmërinë e kryetarit Totaj që po bën për këtë mbështetje. Natyrisht filigranizmi është një prej simboleve që është identitet i qytetit Prizrenit. Edhe komuna, edhe une personalisht i kryetare kemi pas në program tonin rujtje në identitetit qytetit edhe rujtje në zanateve. Në këtë kontekst, du të mi falenderu stafin e filigranit, punëtor të filigranit, për energji, për vullnet, për gatishmëni që për tregojnë me organizu këtë kurs, kurse une si kryetare komunës përveç tjerash, i kam edhe një obligim shtesë, se i kam edhe kush i hirtë të shpija ashtu, po nikosisht bashortja ime ka punu në filigran, e kam su këtë zanat, edhe aty e kam edhe një obligim tjetër shtesë për me përkra. Rujtje në trashëgimis kulturore, në këtë rast për mes rujtjes e zanatit të filigranizmit, apo të argentarisë. Unë jam shumë i sigur që nga këta punëtorë të vishëm, kini shka me mësu, edhe kini me mësu me siguri, edhe kini me qenë në të armen trashëgimtar të zanatit, po nikosisht në ashtu edhe trajner për ata tri tjerë që kanë me orë, që kini me përcjellë këtë zanat prej brezit në brez, prej gjeneratë në gjeneratë. Në përgjithësi, kjo është një kontribut edhe për zhvillim turizmit në Prizren si komponent e zhvillimit ekonomik, pra një aktivitet i cili ka shumë dimenzione edhe me një farë mënyre prek shumë pika, por gjithësësi është në kontekst të rujtjes e trashëgimisë kulturore të qytetit tonë, edhe në funksion të zhvillimit turizmit, edhe në përgjithësi zhvillimit ekonomik, edhe jam shumë i sigurt që do të shkon çdo gjë rregull edhe do të përfundojë me sukses. Derisa mjeshtri tjetër i Feligranit Bashkim të Jeci kërkoi përkrahjen e kryetarit Totaj që në të ardhmen të ju mundësohet që Feligrani të jetë edhe një drejtim të shkollës së mesme teknike, ku atje do të mësonin nxënësit të rregullat për këtë zeje. Sa kemi parashtru kërkesën, po është edhe një rast ideal ta shfrytëzojmë ashtu të shprehna, ta shfrytëzojmë rastin edhe të kërkojmë sa është në kompetencat e kryetarit komunës edhe tashmë nuk i di ato gjana procedurat si shkojnë, sa ekziston mundësia që në përmjet jush, masi që me juve po jemi shumë atë afërt me kontaktue, që të apim një paralele shkollës mesme, do më thonë për si vjetë veqë është asi, po masi që është veçfillimi i mandatit juj, do më thonë mundemi bashkarisht i bashkojnë foca, ta kemi një paralele shkollës profesionale me nëzastri. Për neve është sukses hapja këti trajnimi, hapja këti kursi. Në hapja eventuale një klasë në shkollë mesme, do tjetë hapja ashëm, mirë po na këtë ide nuk o që se kemi pas, jemi të trajtu, për duhet me tentu që për mes ministrisë me fut, me program, me kuripun të shkollë mesme, po definitivisht është ide e mirë edhe do të trajtojmë me seriozitet. Me këtë rast, kryetari Totaj tha se ky është hapi i parë e patjetër se do të mendojmë edhe për hapjen e një paralele në shkollën teknike për këtë zeje, e jo veç për këtë, por edhe për disa zeje tjera që tash po shuhen. Ky hap këtu sot, do të thonë ky fillim i këtij trajnimi është specifikisht ajo që na veç jemi të bë, do të thonë rujtja e traditës, rujtja e zanatit, rujtja e identitetit kulturor të qytetit Prizrenit përmes organizimit të kurseve, trajnimeve për zanatin e filigranit apo të argentarisë. Nikosisht, do të ketë edhe aktivitetet tjera, na e dim që kemi veç një ndërmarrje, veç një biznes që prodhon plisa, do t'i kushtojmë kujdes edhe atyre. Për në anën tjetër, do të ketë aktivitetet tjera, jo vetëm në rujtjen, po në promovimin e vlerave turistike të cilat qyteti i Prizrenit i ka trashëgu, edhe i ka si trashëgimi kulturore, por nikosisht si aset edhe si potencial të zhvillimit të turizmit si komponent shumë e rëndësishme e zhvillimit ekonomik. Natyrisht do të ketë edhe shumë gjona tjera, do të ketë festivale, do të ketë ngjarje sportive, do të ketë shumë gjona, po kjo është një hap shumë i mirë
një indikator shumë i mirë dhe jam shumë i sigurt që kur i shoh këta tre me disponim për mësuesit të shkatërre që jemi në rrugë duhun dhe jemi të bëjmë gjëra të mira. Është mirë për ndihmën e dhe hapjen e fitigrantit edhe si vjet për me punu. Ne si drejtori dhe bashkë me komunën ja kemi mundësu të rrive dhe të rrijave që të trajnohen me këtë në zenë më të lashtë dhe më të bukur zenë e fitigrantit. Kështu që të gjithë pjesëmarrë ju uroj sukses dhe besoj që në fund keni me dalë kënaqur me stafin profesionalisti të cilat e punojnë këtë punë me vullnet dhe me dëshirë. Suksese dhe ju pritet para. Sot filluan kursi 23 kandidat, por që nga ditët në vijem, u tha se numri do të jetë nga 30 kursis të filigranit. Dresa zeja e filigranit është ndër zejet më të lashta e më të bukura që është ruajtur në Prizren. Filigrani është identiteti Prizrenit, tha kryetari Totaj.